Rama i dashuruar me grekët pas ministrit të mbrojtjes Evangel Tavos i jep një post tjetër minoritari. Kryeministri Rama duket se pas përplasjeve me Athinën po tenton të jap më shumë pushtetje njerëzve të saj në Shqipëri, pas ministrit të mbrojtjes dhe kandidimit të Evangel Tavos në Himar. Kristaj Qikiqo është komanduar nga kryeministri Edi Rama, prefekt i ri i qarkut të Florës. Ai do të zëvendësoj në këtë post Evangel Tavo. Kristaj Qikiqo është kryetari i partisë së minoritetit grek Mega, teksa më herët ka qenë kryebashkiak i Finiqit, si dhe ka mbajtur postin e nën prefektit të Sarandës. Në rolin e tij të ri si prefekt i qarkut të Florës, Kristaj Qikiqo do të mbikëqyrë dhe koordinojë funksionimin e administratës qendrore në nivel qarku.